Pas deklaratës së Partisë Demokratike për vendimin e gjykatës së arbitrazhit ndërkombëtar ka reaguar sekretari I përgjithshëm I Partisë Socialiste Taulant Balla, I cili tha se rruga Tiranë-Elbasan përmban kontrata të realizuara nga ish-kryeministri Sali Berisha. Ai thekson se me PD-n duhet ndjekur rruga e gjykatës dhe se pret me kënaqësi që të përballet me ta. Kontrata për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan është lidhur në vitin 2012, kur në qeveri ishte Partia Demokratike, e cila sot sulmon duke harruar se në shkruaj këtë kontrat pas studim gjeologjik dhe me 10 ndryshime sipas kërkesave të kontraktorit dhe sigurisht me ndihmën e zyrtarëve të korruptuar. Këtë kontrat e ka iniciuar shtrëmbër që në Gjenes, pikërisht Partia Demokratike. Vendimi I fundit I arbitrazhit vërteton edhe një herë se ndryshimet e një pasnjëshme në këtë projekt, sipas urexit të ministrave dhe drejtorëve që ndërroheshin se I përkisnin LSI-s, të ndjekur penalisht për shkeljet e kryera do të pasoheshin me fatur financiare për shqiptarët. Çështja e arbitrazhit në fjalë bazohet në kontratën për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan, segmenti numër 1 deri në hyrjen e tunelit, kilometri 13, në shkruar në 12 shkurt 2012. Kontrata për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan, segmenti numër 3, nga dalja e tunelit, kilometri 15.2 deri në qytetin Elbasanit, kilometri 27, në shkruar me datë 13 shkurt 2012. Gjithë çështja bazohet në pretendime të ngritura nga kontraktori JVK Reaktor. Në 17 maj të vitit 2015, për kosto shtesë të krijuara gjatë punimeve në segmentin 3. Kontraktori pretendonte për dëmet të shkaktuara nga RSH-ja deri në atë moment. Për sa I përket segmentit numër 1, pretendimet nga kontraktori janë ngritur në 11 dhjetor të vitit 2015, për kosto shtesë të shkaktuara gjatë punimeve në segmentin 1. Kontraktori pretendonte për dëmet të shkaktuara nga RSH-ja deri në atë moment. Të dyja këto pretendime të ngritura në vitin 2015 janë ngritur dhe administruar gjatë gjithë periudhës kur Ministria e Transportit dhe RSH-ja drejtohej nga LSI-ja. Drejtori I njësisë së projektit Tiranë-Elbasan dhe RSH-ja në atë kohë drejtuar nga LSI nuk ndërmorën asnjëherë për mbrojtjen e interesave të shtetit në këto dy procese dhe nuk përfshin as avokaturën e shtetit si institucioni I krijuar me ligj për mbrojtjen e interesave të shtetit. Me ndryshimin e drejtimit politik, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë në shtator dhe tetor të vitit 2017 kërkoi realizimin e auditeve financiare në RSH për këto problematika. Auditet e realizuara nga MIE dhe MFE gjatë dhjetorit të vitit 2017 shpallën si jo të lishme dhe në tejkalim të kompetencave amendimentet e kontratave të realizuara nga RSH-ja. Mbas të këtyre gjetjeve u bën edhe kallëzime në prokurori për drejtuesin e njësisë së menaxhimit të projektit dhe RSH, kur nga ana e prokurorisë u bën dhe arrestimet përkatëse. Portali I djalit të Saliut dhe Partia e Lulit të Saliut duhet të kuptojnë që arbitrazhi për rrugën Tiranë-Elbasan përmban kontrata të realizuara nga Saliu, ish-ministri I transportit të asaj kohe, si dhe shtesa kontratash të kërkuara nga Saliu me gojë. Kështu ishin të gjitha rrugët e Lena rrugëve. Sa për mua personalisht, unë e di rrugën që duhet ndjekur në sojnë e tyre. Quhet rruga e Gjykatës dhe në stacionin e Radhës, pres me kënaqësi të përballem edhe me portalin e djalit të Saliut, si dhe me partinë e Lulit të Saliut. Të jetë drejtësia atje ku do të dalë shesh për sheshi Radhës, shkruan Taulant Balla. Ndërkohë ka qenë edhe reagimi I Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës.